Përshëndetje shikues të 77 News. Po vijojmë të mbledhim opinionet e sipërmarrësve mbi konceptin e qeverisë tatimore, një propozim ky i lëvizjes Shqipëria e Re që synon të shmang korrupsionin. Zonja Eglantina Hysa, sipërmarrëse, do të na jap mendimin e saj mbi këtë propozim të LSHR-s. Zonja Hysa, përshëndetje. Përshëndetje, mirëdita. Cili është opinioni juaj mbi qeverisën tatimore? Opinioni im mbi këtë qeverisë tatimore është pozitiv, sepse do të ndihmonte si ne, ashtu dhe blerësit, klientët tanë. A do të ndjeshit ju më e lehtësuar si sipërmarrëse nëse do ta kishit të përcaktuar që në fillim të vitit detyrimin që do t'i paguani shtetit? Sigurisht që do të ndjeni më të lehtësuar dhe më të informuar për atë çka ne do të bëjmë gjatë vitit që pason. Lëvizja Shqipëria e Re gjykon se inspektorët tatimor janë burim korrupsioni aktualisht, për këtë arsye propozon që të ketë vetëm një institucion që kontrollon dhe kjo të jetë policia tatimore. Mendoni se fakti që ka vetëm një institucion që kontrollon dhe kontrollet janë të kufizuara, do të ndikonte në uljen e abuzimeve? Po patjetër që kjo do të kishte më pak abuzime, më pak burokracira. Do të drejtohemi vetëm në një zyrë. Për mbarvajtjen e këtij sistemi, Lëvizja Shqipëria e Re propozon dy masa, njëra më represive dhe tjetra më ndërgjegjësuese. Duke filluar nga masa e parë, pra duke i kompensuar shteti 2% të shpenzimeve vjetore secilit prej nesh, atëherë secili do të jetë më i motivuar për të kërkuar faturën për çdo blerje që bën. Mendoni se kjo në bashkëveprim edhe me masën tjetër do të ndikonte më tej në uljen e informalitetit dhe korrupsionit? Kjo do të ishte gjë e mirë si për sipërmarrësen ashtu dhe për klientin, po do të vinë gjërat gradualisht. Do të informohen si sipërmarrëset ashtu dhe klientët. Nga informacionet që ju keni deri tani mbi qeverisën tatimore, keni ndonjë mesazh apo propozim për të përcjell? Shpresoj shumë që kjo nismë të funksionojë. Ju falenderoj për intervistën. Rrafsh, faleminderit.